Në mënyrë të vazhdueshme kam denoncuar dhe kemi denoncuar për falsifikime të një pasnjëshme dhe të erëpasershme dhe të pafundme të dosjes Xhafaj. Sot jemi në një situatë të re, në prova të reja të dala edhe gjatë gjykimit për këtë çështje, në një super skandal në fakt të falsifikimit të procesit për të, jo vetëm për të çuar para përgjegjësisë apo për të tentuar të çojë para përgjegjësisë denoncusit e aferave mafioze në Shqipëri, por për të shmangur nga hetimi për trafik droge i mafias qeveritare dhe i agron Geron Xhafajt. Mos harroni apo të mos harrojmë dhe të kthejmë në vëmendje të publikut edhe tonelada me drogë të kapura këto ditë në Greqi dhe lidhjet e punëmarrësit apo prej punëmarrësit dhe punëdhënësi me Agron Xhafajn. Po për këtë do të kemi një ditë tjetër për ta denoncuar sepse ka ikur nga vëmendja e medias në mënyrë të shpejtë. Sot dua t'ju paraqes disa prova të reja, më kryesore është falsifikimi i aktit të ekspertimit nga ana e prokurorisë dhe avokatit Agron apo Geron Xhafajt. Në datë 15, siç e dini ju e di dhe publiku, në darkë po sipas prokurorisë në orën 14:15, Agron Xhafaj apo Geron Xhafaj jep mostrat e zërit prokurorinë e Tiranës pranë OPG-s, Grabon Vrioni dhe ekspertit kriminalistik Dritan Zoda. Pra proceduralisht është marrë zëri në rregull duke pasur oficerët e policisë gjyqësore, ekspert kriminalistik dhe në praninë të prokurorit. Në datë 16, fiks një ditë pasi ne kishim bërë publikimin e skandalit në publik, Agron Xhafaj dorëzohet vullnetarisht për të kryer dënimin në Itali për 7 vite e 4 muaj burg, pavarësisht se kishte 10 vite që jetonte i lirë në Shqipëri. Tani, për ekspertizë në Itali edhe më pas refuzimit Italisë për shkak se nuk ishte mërzëri në mënyrën e duhur nga ana procedurale, në Angli nuk dorëzohet dhe nuk dërgohet kampioni zërit apo mostrat e zërit të marra nga ana prokurorisë Tiranë sipas procedurës, po dërgohen dy mostra të reja të marra datë 22/7 dhe 25/7/2018. Kohë në cilën Agron Xhafaj nuk ndodhej në Shqipëri, por në burg në Rom. Në proces verbalin që kemi kërkuar në gjykatë të marrjes së mostrave, kemi kërkuar se kush është oficeri, apo kush është prokurori, apo kush është eksperti kriminalistik që ka marrë modelet e zërit Agron Xhafajt dhe ku i mori. I mori në burg në Rom, apo i mori në Tiran. Në dosja është administruar vetëm mostra e marrë në datë 22, e cila, po ju citoj, është një USB me një bisedë të Geron Xhafajt me një shtetas tjetër, pra nuk dihet se si në burg mund të bëhet një bisedë me një shtetas tjetër, dhe këtë e ka dorëzuar vetëm avokati i Geron Xhafajt, Erdian Visha. Pra prokuroria në shkelje të ligjit dhe në falsifikim të plot ka çuar për akt ekspertim në Angli, jo mostrat e zërit që janë marrë vetë nga ana e prokurorisë, po ka dërguar një mostër zëri e cila nuk dihet nga vjen, e cila nuk është marrë në formë dur ligjore dhe për të cilën nuk dihet nëse zëri i regjistruar është i Agron Xhafajt apo është i Alfred Alizotit. Ekspertiza britanike, për të cilën do t'ju vendos në dispozicion edhe materialin, qartësisht, pavarësisht se është private, po pa diskutim profesionale, pasi e theksoi është refuzuar nga laboratori shtetror kriminalistikës italiane për shkak të kësaj shkelje, ka marrë dhe ka analizuar mostrat e zërit të quara në mënyrë të kundralishme nga prokuroria, të cilat nuk dihet nëse janë Agron Xhafaj apo Alfred Alizodi. Do t'ja u vendos në dispozicion të gjithë materialet për këtë çështje, të cilat edhe nga gjykimi kanë dalë që janë në këtë fazë. Po ashtu për herë të parë bëjmë publike, dhe bëj publike të paktën 4 dënime që kemi gjetur ne deri tani të dëshmitarit të rrem të një prej lumit shoqërisë që zhytet ditë pas dite e Tirana, të dëshmitarit të rrem me të cilën kanë shpëtuar nga dënimi një grup të strukturuar kriminal dhe mafios. Alfred Alizoti, siç do ta shihni edhe siç po e shihni, ka të paktën 4 dënime për vjedhje me dhunë, për pengmarrje apo për raste të tjera. Në një prej të cilave
policia ka gjetur të stërvitur me sa duket, sepse ka bërë pikërisht dhe fiks rolin që po kryen sot. Në vendimin e gjykatës, thuhet që shteta si Alfred Alizoti apo Alfred Rama, se njësoj janë, ka krijuar një situatë të rreme me shtetasin Artur Bregu sikur grindeshin me njëri tjetrin dhe kur janë afruar etj. Kanë vjedhur me dhunë qytetarin në makinë. Pra, të njëjtin rol që po kryen sot me dëshminë e rreme për llogaritë Edi Ramës, e ka kryer për llogaritë të banditëve tjerë të llumit tjetër për të vjedhur qytetarët. Dije ka vjedhur qytetarët në mënyrë të drejtë për drejtë, sot bashkë me Edi Ramën dhe me Ballën, Xhafajn, Art Veliun, Andon Markon dhe Alfred Nushin, drejtues të lartë të policisë, kanë krijuar një situatë rreme për të shpëtuar një grup mafios nga procedimi penal dhe kanë devijuar edhe vëmendjen e publikut, por edhe vëmendjen e organeve ligjzbatuese aty ku nuk duhet të jetë. Pavarësisht se kemi insistuar në gjykatë, pavarësisht se kemi çuar kallëzim penal, prokuroria nuk merr asnjë mas, qoftë për shpërdorimin e detyrës të bërë nga Balla, Xhafaj, Veliu, Marko dhe Nushi, por nuk merr asnjë veprim tjetër as për shpërdorimin e detyrës të kryer nga ish prokurori Gentian Osmani dhe për t'i çuar ata para përgjegjësisë penale për një rast i cili duhet kishte çuar prapa hekurave disa prej mafiozëve më të mëdhenj që sot kontrollojnë edhe sot kontrollojnë trafikun e drogës në Shqipëri dhe që dje kishin mbështetjen e ish ministrit të asaj kohe Fatmir Xhafaj dhe që sot kanë mbështetjen e plot të kryeministrit të Republikës Edi Rama. Kështu që faleminderit dhe do t'ju paraqesim dhe do t'ju sjellim edhe në mënyrë elektronike të gjithë falsifikimet e rënda që janë zbuluar së fundmi dhe ditë tjetër besoj që do të kemi një komunikim të gjatë nga fillimi deri në fund se si është montuar dhe se si i bëhet një autopsie plot narkoshtetit dhe përdorimi të gjithë strukturave shtetërore për të vendosur në dispozicion të mafias. Kështu që faleminderit dhe gjithë mirat.